Përfundon marrëdhënia Getinjo-Vivi, nuk e më punë me mua. Marrëdhënia brenda shtëpisë së Big Brother VIP Kosova mes Getinjos dhe Vivien prej kohësh ka qenë me ulje dhe ngritje të forta, por së fundmi debatet e tyre janë bërë edhe më të ashpra. Getinjo nga njëra anë prejet se nuk ndihet më njësoj me Vivienin dhe se ajo e ka lënduar, dërsa ajo e akuzon se ai rrigjë gjithkohës me turin dhe këtë e ka bërë shumë në marrëdhënien e tyre. Prandaj, je shumë fake, thot Getinjo. Më ke thyer, në raportin mashkull-femër e di që mashkull është gjithmonë fajtor, por në këtë rast kam dëshmitar. Nuk të lejoj të më shkelësh, ka thënë Vivieni, se kam respekt dhe për veten time. Ti je nervoz, të gjithë jemi nervoz, gjithmonë ke ardhur me të mira. Me një fjalë, ti kthehesh e rrotullohesh, ka thënë Vivi, dhe reperi duket si ka vënë kësaj marrëdhënie kapakun përfundimisht.